Kaos në kuvend për çështjen me Gonigal, grupi Berishës kërkon mocion me debat, por kryeministri delegon Elisa Spiropalin për interpelancë. Edi Rama këmbëgull se çështja me Gonigal nuk ka lidhje me qeverinë e tij, ndërsa 43 deputetë demokratë firmosin kërkesën për komision hetimor parlamentar. Mocioni. Gjykata e posaçme dënon me 40 orë punë publike kryebashkiakon e Mallakastrës Qerim Ismailej, fsheu dënimin nga drejtësia greke për rrafje. Nafta zbret në 197 lek për litër, çmimi më i ulët që nga marsi vitit të kaluar, edhe benzina do traktohet më lirë ndërsa gazi mbetet i pandryshuar. Përshëndetje të gjithëve, dhe jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Shohim tani me radhë zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Parlamenti është përfshirë nga debatet e ashpra për çështjen me Gonigal. Deputetët mbështetës të Berishës kërkuan një mocion me debat me kryeministrin, por kjo është refuzuar nga socialistët. Shumica pranoi vetëm një interpelancë, por jo me Ramën, por me ministren e shtetit Elisa Spiropali, çka solli dhe bllokimin e foltores nga opozita. Prej fillimit punimeve të kuvendit këtë vit, çdo seancë e parlamentit është bllokuar nga opozita. Këtëherë Partia Demokratike bllokoi foltoren, pasi për herë të dytë mazhoranca socialiste refuzoi kërkesën e saj për mocion me debat për lidhjet e kryeministrit Edi Rama me ish-zyrtarin e lartë të FBI-së. Është i vetmi kryeministër që ka cënuar marrëdhëniet historike ndërmjet Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe për këtë gjë, ky kryeministër duhet vi këtu, autori krimit duhet jetë këtu. Dhe nga këtu, ky kryeministër duhet dali me pranga në duar. Arsyeja e kësaj pamje të kuvendit nuk ka të bëjë as pak, as me shqetësimin e tyre lidhur me një hetim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sepse në atë hetim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk ka asnjë zyrtar shqiptar i cili tjetë në hetim nga organet lisbatus amerikane. Jemi para një situate që gjithë dim që fix një javë më parë, në këtë moment kur e njëta ngjarje ndodhi, djali i Sali Berishës, Kelzen Berisha, ishte para spakut. Edhe deputetët që nuk e pranojnë Sali Berishën sekretar të Partisë Demokratike u bashkuan me revoltën e opozitës, pasi kryeministri Edi Rama nuk mori pjesë në seancë, duke ia deleguar interpelancën ministres për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali. Kryetarja kuvendit Lindita Nikolla përjashtoi nga parlamenti deputetin demokrat Kazmend Bardhi, por ky vendim e acaroi më shumë revoltën e deputetëve të opozitës. Mazhoranca e mësuar tashmë me bllokimin e foltores tërhoqi fjalimet e deputetëve të saj për të mbyllur sa më shpejt seancën. Dhe mes bilbilave e revoltës së deputetëve të opozitës, mazhoranca miratoi të gjitha ligjet e parashikuara në rendin e ditës. Por Edi Rama këmbëngul se çështja me Gonigal nuk ka asnjë lidhje me Shqipërinë dhe aq më pak me qeverinë e tij. Në përgjigje të akuzave të opozitës në parlament, kryeministri thotë se gjithçka është sajes e figurave të diskredituara të politikës për të manipuluar opinionin publik. Kryeministri Edi Rama vendosi të mos përballe vetë në interpelancën urgjente të kërkuar nga një grup deputetësh të Partisë Demokratike për çështjen me Gonigal. Ai ia delegoi atë ministres për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali. Gjithë rrëmujën e krijuar nga ky delegim duket se Edi Rama e ndoqi nga televizori. Akuzave të opozitës për çështjen me Gonigal, kryeministri ju përgjigj në Twitter. Një abuzim total me lirinë e fjalës, me të vërtetën, me publikun, në një dëshpërim total moral, politik, elektoral, ku me shpifje ekstreme synohet manipulimi opinionit me një çështje të hetuar nga drejtësia amerikane, që ka shkuar në gjykatë e që s'ka asnjë lloj lidhje me ne këtu. Akuzave të krye demokratit Sali Berisha për cënim të marrëdhënieve të Shqipërisë me aleatin strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Edi Rama shkruan se ato janë më të forta se kur. Kjo është një tallje madhe dhe e shpifur e politikës pa din e asiman, me ata që i shkojnë mbrapa kësaj politike e figurash të diskredituara, të cilët duan të mbulojnë diellin me shosh, ndërkohë që marrëdhëniet tona me Shtetet e Bashkuara dhe institucionet amerikane janë më të forta se kur. Në deklarimet e tij në Twitter, kryeministri ripohon se ndaj tij nuk rezulton asnjë akuzë apo pretendim nga drejtësia amerikane.
Kush i ka dyfje mend e kupton se ç'është e tër kjo histori vetë gjyqësie politike mediatike. Mbi një gjyq në Amerikë për një zyrtar të FBI, të cilin drejtësia e non gratave këtu pretendon se është e korruptuar nga unë, ndërkohë që drejtësia amerikane s'ka asnjë akuzë apo pretendim. Dhe çështja me McGonigal duket se ka shërbyer për bashkimin e dy grupimeve të Partisë Demokratike. Disa nga deputetët e rreshtuar krah Enke Lejda Libejit kanë pranuar të firmosin ngritjen e komisionit për hetimin e Zotit Rama. Ndërkohë, Sali Berisha ka mbledhur pasdite krerët e degëve, të cilëve u ka dhënë porositë për protestën e 11 shkurtit. Për herë të parë, shumica e deputetëve demokratë janë bashkuar në betejën kundër kryeministrit Edi Rama. 43 deputetë demokratë, duke filluar nga Sali Berisha te Gazmend Bardhi, nga Oert Bylykbashi te Jorida Tabaku, kanë konfirmuar kërkesën për të ngritur një komision hetimor për lidhjet e kryeministrit Edi Rama me ish-zyrtarin e lartë të FBI-së. Gjatë mbledhjes së grupit parlamentar, kryetari i PD-s Sali Berisha, i cili mungoi në parlament pasi është i përjashtuar, deklaroi se derisa të zhvillohet mocioni me debat me kryeministrin, nuk do të ketë seancë normale. Parlamenti nuk mund të ketë në mënyrë absolute asnjë minutë punë normale përveç se debatit, mocionit me debat ndaj Edi Ramës. Ky është si parlament dhe duhet përgatitemi për rezistencë të fuqishme në parlament. Sipas Berishës, kryeministri Edi Rama shfrytëzoi me McGonigal për të sulmuar opozitën, një veprim të cilin opozita nuk do ta harrojë asnjëherë. Ne nuk mund të pranojmë një kryeministër si Edi Rama. Nuk pranojmë atë. Të vi aty, t'ja tregojmë fytyrën siç e ka pa gjithë shqiptarëve. Por bllokimi i foltores nuk është e vetmja strategji që opozita do të përdor kundër mazhorancës. Pasdite Berisha mblodhi kryetarët e degëve të PD, të cilëve u kërkoi të jenë gati për protest para parlamentit. Degët e Tiranës do ta kenë të qartë se protesta parlamentit duhet të jetë e gatshme në çdo kohë, se parlamenti nuk mund të funksionojë si një klub i Edi Ramës. Jashtë rregullave, jashtë kushtetutës. Kryetari i Partisë Demokratike Berisha sqaroi se protestat do të vazhdojnë derisa Partia Demokratike të marrë vulën dhe logon. Partia Demokratike do futet në zgjedhje dhe do futet vetëm me vulën, logon dhe flamurin e saj. Absolutisht kur nuk do pranojmë të na lërë njëri të na përjashtojë kush nga zgjedhjet. Berisha kërkoi nga kryetarët e degëve që të sigurojnë pjesëmarrje masive në protestën e 11 shkurtit. Në këtë protestë kanë lajmëruar se do të jenë të gjithë deputetët e PD përveç Enke Lejda Libejit dhe Lulzim Bashës. Për të folur më shumë mbi çështjen e asociacionit, do të lidhemi tani me nën kryetaren e Partisë Sociale Demokrate në Kosovë, zotin Zgjim Hyseni. Mirëmbrëma, zoti Hyseni. Mirëmbrëma, përshëndetje. Sot, kryeministri Kurti, si kundre dhe gjuan, vendosi 6 kushte për pranimin e asociacionit. Ju si vlerësoni këto kushte? Në base, për para se të flasim për kushtet një nga një, duhet me folë për çka është në shenjë qkafit, është lojmi, sot në Kosovë, çka ka tre për i këti lojmi. Për herë të parë, do me thonë, edhe deklarativisht, na u dha ajo që e kemi prit. Dhe tashmë po thuhet që po pranohet edhe po implementohet asociacioni. Ata që jenë ende në gjendje, ata që jenë ende gati, çuditen me ndryshimin e Kurtit, duhet me shtru pyetjen se diçka mbase është problemi me ta. Sepse Kurti tashmë e ka ndru se cilin deklarat. Une po jau munde me jau përkujtu vetëm disa të fundit. Ky e ka nis në qershor të vitit 2021, për herë të parë në qeverin Kurti 2 dialogun. Edhe atëheri ka vendos për me vazhdu dialogu, i ka vendos 4 kushte. Asnjë prej këtyre kushteve të dashurit e mi nuk është plotësu. Dialogu ka vazhdu. Pas kësaj, e kemi pas çështjen e targave, nëse i mbani mend tension. Gjitha llofet kanë qenë që kursesis do të ketë shtyrje. Shtyrja ka ndodhur, e marrveshjen që e kemi marrë, mas shtyrjes, është vetëm ma e dëmshme.
Pas kësoj e kemi pas rastin e shtyrjes së zgjedhjeve në veri. Edhe atëherë pati thonë që nuk do të ketë. Dhe ka ndodhur prapë. Do me thonë, nuk duhemi mo me u çudit me ndryshimin e deklaratave. Po është një qëndrimi drejt apo i gabuar zotit Kurti sipas jush, vendosja e 6 kushteve, apo po thoni që ai ka vendosur 6 kushte pas një zor realizohet? Shikoni, na spore duhemi me fillu edhe me analizu këto kushte, nëse ka mundësi. Ato në base kryesore. Kryesoret. Spore thuhet që nuk do të ketë zbatim të asociacionit pa njohjen e ndërcjell. Problemi është që këtu na duhemi me u pajtu me termat e referencës për me kuptu ma mirë këtë punë. Qka kur t'i qunë sot, njohje e ndërcjell është neni 2 i planit franco-gjerman. Nuk është qka është njohja si mas drejtës ndërkomtare për me që, vje, që do të duhet vinte si not verbale prej Serbisë. Do me thonë, njohja e ndërcjell sot është plani franco-gjerman. Po ashtu, kur thuhet që asociacioni nuk mund të jetë monoetnik, po flitet për ndryshimin e emrit. Pastaj, asociacioni monoetnik nuk ka pasur tjetë edhe ashtu, sepse janë disa shqiptarë në verit Mitrovicës atje, një 50 shqiptarë. Edhe në ato komuna tjera, që eventualisht mund t'i kenë dy përfaqësues në atë asociacion. Edhe nuk mund të themi për korrektësitë fjalës, nuk mund të themi që do të jetë monoetnik. Çështja që duhet më ashtru Kurtit është nëse asociacioni do të formohet mbi parimin etnik. Ky është diskutimi. E asociacioni do të formohet mbi parimin etnik. Juve si thoni, a mund vazhdoj Kosova në këtë gjendje kur praktikisht po i kërkohet me forcë nga SBA dhe bëhet që ta zgjidhë këtë ngërç në mënyrë që të realizohet njohja? Edhe ne mendojmë që duhet me uzilë këngërqë. Po si? Pyetja që duhet me ushtru është, a është kjo rruga? Po pra. Se çështja është që Kosova do t'i bëj këto, pastaj në planin franco-gjerman. Asociacioni po bëhet para planit. Po kërkohet të bëhet për para planit franco-gjerman. Pastaj në planin franco-gjerman flitet për në një nivel ekstra të autonomisë. Edhe ndërkohë, nuk ka njohje prej Serbisë. Nuk ka kurfar garance që mund të kemi njohje prej 5 vendeve mos njohëse të Bashkimit Evropian. Po, por a rrezikon zoti Hyseni Kosova që të humbasë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian nëse refuzon ose vazhdon të refuzojë çdo lloj propozimi që vjen? Jo, ne problemi është që, domethënë, ne nuk po themi që duhet të refuzojë secili propozim. Ne po themi që Kosova, jo vetëm kjo qeveri, po edhe tjerat, çështjen e dialogut e kanë pas më shumë si çështje e populizmit të brendshëm, ka shri Serbisë, se sa si nevojë për me zgjidh një herë mirë këtë problem. E tu e pas si çështje të populizmit të brendshëm, nuk kemi qenë gjendje asë një herë me po të vërtetën sy. Kurti është vut në dialog, kjo është, mos harrone, jemi në këtë situatë, kjo është projekti ti, kjo është projekti që e ka negociu që 2 vjetë, edhe kjo është procesi ma jo transparent najherë i dialogu, kur gjës ka ditë, deri so kemi orë të formimi asociacionit, ka qenë tërsisht jo transparent. Edhe Kurti e ka nisë, ka thonë, une nuk bëj kur farë kompromisi, nuk e bëj asri përcaktimin e kufive, nuk e bëj as asociacionit. Por sot kemi një situatë tjetër. Ndërkohë, kur thu që nuk e bëj asni kompromis, e nuk e ki asni projekt që sheshe këtë punë, vetëm thjesht të mbrohësh për mes diskursit të këti, do më thonë, diskursit sovranist, pastaj do të bësh kompromisin që ta kërkojnë tjerët, jo perspektivën tonë për zgjidhjen e problemit. Na mendojmë që zgjidhja ma e mirë është ripërcaktimi i kufive. Qartë, kjo është një temë, zoti Hyseni, kjo është një çështje në fakt shumë e gjatë, ju hapët një temë që kërkon shumë minuta, gjithsesi. Ky është pozicioni ynë, si parti socialdemokrat. Ky është propozimi juaj dhe është një propozim që qëndron në fakt, ka qenë diku në diskutime, mund të risillë sërish në tryezën e diskutimit, mbetet për të parë çfarë do të ndodhë. Por më u tregu pse ka kryeministri përgjegjësi. Kur është pyet, nuk kemi më, domethënë, prej administratës Biden, në takimet e para të zotrit Escobar, kur ai është pyet, nëse Kosova dhe Serbia pajtohen me ne plan të tillë,
ai ka thonë që shtetet e bashkuara nëse dy vendet pajtohen, nuk do ta kishin problem. Po, po le ta lëm këtu bisedën. Zoti Hyseni, le. Kjo është zgjidhje e çndrushme. Zoti Hyseni, është i qartë qendrimi, është i qartë qendrimi juaj. Nuk është se po bëjmë kompromis. Është i qartë qendrimi juaj, Zoti Hyseni. Më duhet ta mbyll këtu. Problemet hapun. Fal. Gjithsesi, duhet ta mbyllim këtu bisedën sepse kemi të kaluar kohën, por qendrimi juaj është i qartë dhe të shikojmë tani se çfarë do të ndodhë në Prishtinë, do të kemi rast të bisedojmë sërish. Edhe protesta e aktivitete të tjera në kundërshtim të këtij plani. Faleminderit Zoti Hyseni. Zhvilluam një bisedë me përfaqësues të opozitës në Kosovë rreth zhvillimeve të fundit atje, rikthehemi tek zhvillimet nga vendi tashmë. Kryebashkiaku i Mallakastrës do të kryej 40 orë pune publike në shërbim të komunitetit dhe ky ka qenë vendimi i gjykatës për Qerim Ismailajn, i cili fshehu dënimin e drejtësisë greke të vitit 2000 për rrahjen e një personi atje. Gjykata e posaçme dënoi kryebashkiakun e Mallakastrës Qerim Ismailaj me 6 muaj heqje lirie, por që u konvertua në 40 orë punë publike për shkak të gjykimit të shkurtuar. Prokuroria e posaçme akuzoi kryebashkiakun për falsifikim të dokumenteve në formularin e vet deklarimit. Pas dënimit nga gjykata, Ismailaj u shpreh i bindur në pafajsinë e tij dhe se nuk do të heqë dorë nga mandati i tij. Meqense vendimi dhënë sot nga gjykata nuk pavarësisht se nuk sjell asnjë pasojë ligjore për ushtrimin e funksionit tim në shërbim qytetar të Mallakastrës në pozicionin e kryetarit të bashkisë, ashtu dhe si dhe në karrierën time në të ardhmen, duke qenë i bindur në pavarësinë time të plot, por edhe duke ndjekur të gjitha procedurat për respektimin e drejtave lirie themelore të njeriut, do të vazhdojmë betejën në të gjithë shkallët e sistemit të drejtësisë. Kryebashkiaku u denoncua nga Partia Demokratike pasi fsheu një dënim të vitit 2000 me vendim të formës së prerë nga një gjykatë greke me 3 vite burg për rrahje personi. Dënimi i Ismailajt e çon në 4 numrin e kryebashkiakëve, të cilët kanë probleme me ligjin. I pari kryetar bashkie që humbi mandatin ishte Valdrin Pietri në Shkodër, pasi rezultoi dënuar me burg në Itali për veprën penale të shpërndarjes së drogës. I dyti ishte Agim Kajmaku, kryetari bashkisë Vor, i cili po ashtu kishte gënyer në formularin e dekriminalizimit për dënimin në Greqi për veprën penale të falsifikimit të parave. Ndërkohë, Fatos Tusha u dënua me 2 vjet e 4 muaj burg për shpërdorim detyre. Ishë zyrtarët e Ministrisë të Financave dhe përmbaruesit privat arrestuar për shpërdorim të detyrës janë lënë të lirë. Apeli ka ndryshuar masën e sigurisë duke vendosur ndaj tyre arrestin shtëpiak. Në ditën e dytë të funksionimit, apeli i përgjithshëm zbuti masën e sigurisë për ish sekretarin e përgjithshëm të Ministrisë të Financave, Arlind Gjokutaj, duke e lënë arrest shtëpie. Po të njëjtin vendim gjykata dha edhe për ish vartësin e tij Fatmir Hoxha dhe për mbaruesin Alban Ruli. Kërkesa për ndryshimin e masës u bën nga prokuroria e çështjes Arta Marku, sikundër edhe nga mbrojtësit ligjor të arrestuarve, Genc Gjokutaj dhe Sokol Hazizaj. Ky i fundit u shpreh se përbën shkelje të ligjit për caktimi i një mase të tillë sigurie kur nuk paraqitet rrezik. Masa sigurimit marrë nga gjykata e shkallës së parë ishte jo proporcionale, jo ligjore, jo sakt. U ndryshua masa e sigurimit nga ajo me burgim në arrestin në shtëpi për të tre. Gjokutaj, Ruli dhe Hoxha akuzohen për veprën penale të shpërdorimit të detyrës dhe u arrestuan pas ditën e 11 janarit me kërkesë të prokurorisë së Tiranës. Ish-zyrtarët dyshohet se firmosën dokumente për të kompensuar në vlerën e 1.200.000 eurove Ilir Thanën për një pronë që nuk i takonte. Për herë të parë që nga marsi i vitit 2022, nafta do të tregtohet poshtë nivelit të 200 lekëve. Bordi i Transparencës vendosi sot të ulë çmimin duke e tregtuar atë me 197 lekë për liter ose 3 lekë më pak nga vendimi i fundit. Edhe benzina ka bësuar ulje, por vetëm 1 lekë. Nga pasdite e kësaj të enteje, 1 litër benzin do të shitet me 189 lekë për liter. I pandryshuar ka mbetur çmimi gazit të lëngshëm. Këto ndryshime vijnë si pasojë uljes së karburanteve në bursat ndërkombëtare, ndërsa mbetet për të parë se cila do të jetë ecuria e tyre pas 5 shkurtit. Në këtë datë hyn në fuqi zbatimi i çmimit tavan në Bashkimin Evropian për naftën ruse. Dhjetra kamera të tjera të sigurisë u hoqën nga forcat e policisë në aksionin e shtrirë tashmë në të gjithë vendin. Disa persona vunën hetim, por deri më tani nuk është arritur të zbulohet asnjë prej serverave ku janë ruajtur filmimet e palishme.
20 kamerat e tjera sigurie që i shërbenin grupeve kriminale në Shkodër u hoqën nga policia këtë dhejte. Pajisjet përgjuese ishin instaluar në shtyllat ndryshme elektrike në zonat më të frekuentuara të kryeqendrës veriore, kryesisht në lagjet Dobraç, 10 Korriku dhe Daniel Matlia. Kamerat e sigurisë dyshohet se ishin të lidhura me celular dhe përdoreshin për të monitoruar lëvizjet në këto hapësira. Por ende nuk dihet se kush janë personat që i kanë vendosur, ndërsa një nga grupet që vepron në lagjen Dobraç është ai i Bajrave. 5 kamera sigurie u hoqën edhe në Mirdit. Pajisjet që u çmontuan ishin gjithashtu të lidhura me aparatet celular, ndërsa nuk dihet se kush i ka vendosur. Ndërkohë në zemën të Lezhës u hoqën 4 kamera dhe u vendos në hetim një grua për cënim të privatësisë. Aksioni fijet u shtri edhe në Tibur, ku u zvuluan 5 kamera të vendosura nga 3 persona. Deri më tani janë hequr afro 490 kamera sigurie, ndërsa mes personave nën hetim ka edhe pjesëtar të grupeve të ndryshme kriminale. Por përveç hetimeve në gjendje të lirë, policia nuk ka arritur të shkojë deri tek serverat e këtyre pajisjeve. Kamerat e sigurisë u lejon institucioneve shtetërore, bankave, shkollave si dhe bizneseve që kanë më shumë se 50 të punësuar. Në të gjitha këto raste duhet bëhet një kërkesë zyrtare shoqëruar me planimetrinë e objektit pranë komisariatave, përpara se pajisjet monitoruese të vendosen. Leja Motej aprovohet nga drejtoria e policisë. Ndërkohë të gjithë personat që duan vendosin kamera sigurie brenda mjediseve të tyre private nuk kanë nevojë për leje nga institucioni, përsa ko nuk cënojnë hapësirën publike. Deri më sot, autoritetet kanë dështuar në kontrollin e territorit, duke lejuar grupet kriminale që të vendosin pajisje monitoruese në të gjitha rrugët dhe sheshet kryesore të qyteteve. Një person humbi jetën dhe dy të tjerë u plagosën në një aksident që ndodhi në mëngjes në Tiranë. Dyshohet se makina doli nga rruga dhe u përmbys për shkak të shpejtësisë. Një aksident i rëndë ndodhi mëngjesin e kësaj të njëjtë në Tiranë pranë kthesës së Kamzës ku një person humbi jetën. Një automjet në të cilin udhëtonin dy persona doli nga rruga dhe u përmbys. E përpasoi Avni Gjuni, i cili ishte pasager në mjet, mori plag të shumta që i shkaktuan vdekje. I plagosur rënd mbeti edhe shoferi Agzon Murataj. Ky i fundit është dërguar në spital ku po merr ndihmën mjekësore. Nga hetimet e para rezulton se makina me të cilën po udhëtonin dy të rinjt humbi kontrollin dhe përplasje edhe një mjet tjetër që ishte para saj. Përpasoj, edhe drejtuesi i mjetit tjetër është lënduar dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën në qendrën e traumës. Shkaki i aksidentit besohet se u bë shpejtësia e lartë dhe lagështia në rrugë. Hetuesit gjithashtu nuk përjashtojnë mundësinë e një parakalimi të gabuar, çka ka sjellë përmbysjen e makinës. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona qendrore. Faleminderit dhe miru takofshëm.